Shefi i misionit e Ulexit Yves de Kermabo u takua për 2 ditë me radhë me zyrtarët në Beograd në kërkim të një zgjidhje për rihapjen e gjykatave në veriun e Kosovës, të cilat nuk funksionojnë që nga shpallja e pavarësisë së vendit. Në Kosovë, zyrtarët e Ulexit thanë se zoti de Kermabo dhe autoritetet serbe në Beograd e pranojnë se ka nevojë urgjente për përmirësimin e gjendjes së sundimit të ligjit në veriun e Kosovës, por ende nuk kanë paraqitur propozime të holësishme për hapat e nevojshëm. Ka Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Dita e sot me do duhet të shënonte një hap drejt rihapjes së gjykatave në veriun e Mitrovicës, të cilat nuk funksionojnë tash 2 vjet me radhë. Pak dit pas shpallis e pavarësisë e Kosovës me 17 shkurt të vitit 2008, protestua sërb të zemruar me vendimin e Prishtines blokuan gjykatat, ndërsa ndërhyrja unë miku për shblokime në tyri një muaj me vonë që anë e trazira të dhunshme, që dhe në pas vetës një policë Ukrajinas të vrarë dhe 10 rapashqirujtes të plagosur. Kryetari gjykatës së qarkut në Mitrovicë Kaplan Baruti së bashku me një ekip të vogël gjykatësish e prokurorësh janë vendosur në gjykatën komunale të ushtrisë, një qytet në rrugën Prishtinë-Mitrovicë. Aty ata përpiqen të zgjidhin disa nga lëndët me përparësi. Që nga ardha e ynë në këtë objekt, a kjo ka ndodhur me datën 20 shkurt të vitit 2008, ne të gjitha organet e judikaturës, ajo në 5, 2 gjykata dhe 3 gjykata dhe 2 prokurori, nuk funksionojmë në kuptimin e plot fjalës. Ne jemi duke funksionuar vetëm si një ekip kujdestare, detyra e secilës është të veprojë vetëm në lëndët urgjente, lëndët e rëndësishme me paraburim, por edhe lëndët tjera të cilat vëzhgojnë prioritet absolut në punën tonë sipas ligjeve pozitive. Aktualisht në gjykatat në veri të Mitrovicës ndodhen vetëm disa gjykatës se prokurorët e Ulexit zyrtarët, të cilët thonë se është shumë e rëndësishme që të kthehen gjykatësit dhe prokurorët vendas në vendet e tyre të punës. Por një gjë e tillë sipas zotit Baruti kërkon vendosmëri të autoriteteve vendase ndërkombëtare. Ai shpreson se strategjia hartuar nga qeveria e Kosovës dhe zyrat civile ndërkombëtare do të ndihmojnë zgjidhjen e kësaj çështje. Ne jemi pjesë e strategjisë, jo në mënyrë decisive tashmë, po sa i përket zbatimit të ligjit, është e parapame e ne jemi pikërisht ai subjekt i cili e bën zbatimin e ligjit dhe konsiderojmë se jemi pjesë përbërëse e saj. Por kthimi nuk duket një punë lehtë. Beogradi dhe gjykatësi serb kundërshtojnë çdo mundësi që në gjykatat e veriut të zbatohen ligjet e Kosovës, pavarësinë se cilës ata nuk e njohin. Vëzhguesi thonë se vetëm një trysni me fuqishme ndërkombëtare mund të ndryshojë gjendjen në zonë ku tash 2 vjet nuk ka asnjë rast të zgjidhur në gjykata. Sistemi i drejtësisë në vend edhe ashtu është fusha më e kritikuar qoftë nga autoritetet vendase qoftë ato ndërkombëtare. Zoti Baruti nuk mohon dobësitë e sistemit, por është fakt se ne jemi në tapet negative të kritikës negative nga ona e shumë subjekte, mirë po unë këtë nuk e mohoj, ka arsyra për të cilat ne duhet të kritikohemi, aq më tepër që ne jemi edhe autokritik, mirë po konsideroj se ka subjekt tjerë në shoqërinë tonë të cilët e meritojnë shumë kritika më të mëdha dhe më të forta se ne, mirë po frigohem që intenca e atyre që po kritikojnë është që të tërhekin vëmendin ka ata dhe të përcjellin organet tona. Autoritetet politike në vend nuk komentuan sot bisedimet e Ulexit me Beogradin, bisedime këto që nuk janë parë me sytë mirë nga shqiptarët që nga shtatori vitit kaluar kur komision nënshkroi një protokoll për bashkëpunim policor me Beogradin. Vëzhguesit e pavarur thonë se heshtja e tyre pason thirrjet e ditëve të fundit të diplomatëve euro perëndimor drejtuar Prishtinës dhe Beogradit për zbutjen e siç thuhet e retorikës politike dhe shtimin e gatishmërisë për bisedimin në funksion të zgjidhjes së çështjeve teknike të interesit të ndërsjellë. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.